Ma, oj ma. Ka marrë malli. Më ka marrë malli. Sa do që gjithmonë kena shku keq, po prapë të merr malli. Të merr malli edhe për gjërat e këqija. Po atë vllajin tim, atë s'e shof dot mo atë. Atë s'e shof dot mo, kur më ka ndalu mbesën mu, kur i ka mbyll telefoni fëmijëve të mi. Nuk i hapte telefoni kalamajve të mi. I thashë fëmi, zio, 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 qa ke? Pse s'flet me mamin? E vraft zoti i madh e vraft. E vraft i madhi zot. Mira i po dhe nusja vetë. Sa të thash nuk du me shaj, se më ka respektu aq vite, edhe ajo dhe familja vetë. Më ka respektu edhe s'kam për ta shajt kurrë.